Stenaldo sheh apo jo pamjet në Big Brother VIP ndezin në rrjetin. Pamjet e fundit nga Big Brother VIP kanë shpërthyer një stuhi reagimesh në rrjetet sociale dhe kanë ngritur një pyetje që po përplaset fort mes publikut: a është vërtet i verbër Stenaldo? Në qindra komente, përdoruesit analizojnë çdo lëvizje të tij, nga orientimi në shtëpi te mënyra si ecën, si reagon dhe si pozicionohet. Shumë prej tyre shprehen hapur se këto nuk janë lëvizje të një të verbri, duke quajtur gjithçka një lojë të produksionit. Shikon si sniper nuk është i verbër, po aktron këtë lojë, po e luan produksioni. Janë vetëm disa nga komentet më të pëlqyera, por në anën tjetër, reagimet kundërshtuese janë po aq të forta. Mbështetësit e Stenaldos theksojnë se verbëria nuk është barë dhe zi, se ekzistojnë forma të ndryshme dhe se shumë persona të verbër orientohen përmes dëgjimit dhe memories hapësinore. Debati ka kaluar kufit e një thashë themi dhe po shndërrohet në një nga polemikat më të nxehta të këtij sezoni. Deri tani as Stenaldo dhe as produksioni nuk kanë reaguar, duke lënë publikun të përplaset mes dy versioneve të kundërta. Një gjë është e sigurt: Stenaldo është kthyer në pikën më të nxehtë të Big Brother VIP 5 dhe çdo pamje e tij tani shihet me luk